Ndonjëherë në jetë, disa sekonda të duken pambarim. Ndonjëherë, sekondat mund të duken të padurueshme. Ndonjëherë, sekondat që humb mund edhe të të thyejn zemrën. E megjithatë ka momente që sekondat e fituara të dhurojnë lehtësi dhe kënaqësi, sepse me kartën BKT Mastercard Contactless i arrin gjërat e bukura tamam në kohën e duhur. Prima Mastercard, karta më e shpejtë dhe me përfitime të tjera ekstra, këste, bonus dhe falas, sepse tani është momenti i duhur për të qenë një hap përpara. Prima, karta e mundësive ekstra.